Protestoj më kot dhe votoj më kot Nuk kanë blerë, nuk kanë shqitur Asë një herë nuk e kanë ditur Po në deri nuk e shes Se janë shqita Vesh më spashin a i halsës ju një mokush Ditën vetës mere me të qe E të tjera, e të tjera Kështu ka qënë është dhe do të je Kula sa nga prejtë Po do të bashkë kërë ministrë Po thuë e minor Na zhisete, ευχαριστώ πολύ. Εγώ περίσα δε ξέρω ελληνικά. Είναι një grua nikoqire. E ndjej që vërtej që ju pëlqej pa ma. Pa shketa, unë shketa. Ju lutem bani distancë. Ku ti ngrëzërin, ore. Je i vërë, doktor. Unë jeti pasë si jam vërtet, por në ndër e shumë e të mbretë. Ju takofshim javën e ardhshme.